Good morning! Happy Befana Day! Ja ku jemi sot këtu me vitën tonë të 6 të Gjenuari dhe Gjenuari 6 dhe Happy Befana Day! Sot jemi po si Befana dhe fillimin e kemi pas të bukur. Ju kom tregu edhe dekoracionin pak e nga pak. Kështu që tash të shohim se si do t'jetë edhe kjo fest. Kjo ditë e bukur që cilën jashtë është me dielli. Kështu që befana happy. Asë që ka të bëjmë për pos që të rrim në shtëpi dhe festa e Befanës, kështu ta festojmë. E kemi festu tradicionalisht në të gjitha vitet, më thonë, më duke si vetë në 2015, jo, 2016, 2017, 2018, 2019 dhe ja, 25 vite, kështu që asë gjithë ja zakonshme, kështu të me dekore, mua pa më përqenjë qëto shumë, shukot shumë përim bukur si drita, këto oranj dhe jam shumë i knaqen që i kom marë, po nuk kemi knaqen që i kom marë, vishtëm një parë, isha duf mi marë, edhe një parë të tjera. Kështu që, nuk po ti, winter home tour ndoshta nuk do t'a bëj, përshka këse nuk kam që ka me tregu për posë këtë në dy gjonave këtu dhe asë gjë tjetër nuk po kam. Kështu që vitin e kaluar e kemi që Gjëzu Bambino dhe kemi lecu letrën e historinë e tre mbretëve. Kurse si vjetë e kemi dekoru vetëm për Befana dhe nuk po lecujmë asë gjë. Du me tregu edhe njëherë, kjo është viti i dytë të cilën unë bëj Befana 3, kështu që e po do më tregu edhe një herë Befana 3, shiko është kjo këtu. Hunda ime dekore të cilët i kom ble si vjet edhe këtë i kom tregu, shiko se sa bukur po duken, është këtu një tjetër shtëpia ti kom vendus edhe këtu dekoret këtu të cilët porin bukur shumë.
Shikoj se sa bukur është dhe sa mirë po duket, kështu që do ta rregullojmë edhe për Halloween këtë, për shkak se është vetë prilli arsisoj, si për Halloween, kështu që shtëpia të ndryshme dhe të bukura. Okej, këtu e kemi? E kemi vendosë këto, edhe qëto komplet qështë, dhe nuk e kemi dhe së qiri, jo vetëm ja kemi vendosë dy këto, këto, dhe qëtë këto, e kom vendosë këto, dhe desha qëta me largu, po ajde nuk e largova, thash, po e vendosi kështë, edhe kjo kinder taman është për Happy Fania, kështu që gjitha këto gjonat këtë, qëtu, edhe këta këtë, është sa bukur, moca këtë, e kom vendosë edhe qitë mocën këtë, dhe befana këtë, dhe jaku është edhe një tjetër, befana shtrik, witch, do më thonë, qita qitë nuk i kom tregu, po, edhe qita qitë nuk i kom tregu, kështu që kjo rrin gjithë këtu. Okej, jaku bredi im, dhe kështët. Më tregu edhe kalendarin e gjenuari për 2020, opo 2020, është muaji i rreve, kalendari 07, viti i 7 dragonjëve. Gjenuari dhe ja ku e kemi Befana, fundi i festave. Do të thonë se do të fundi i festave, nesër e kemi Benedicolesa, Dei Aquae Salutiose di San Alexander. Dhe me të titin e kemi Winter Mickey Mouse Decor. Na, ja ku i kemi me të 11, Mickey Mouse Birthday, Five Birthday, dhe që tu dikone i kemi, jo se pas kemi bu, që tu Snow Festival Day, me të 19. Nuk e di so përshina apo shina, por unë po dua ta përfundoj këtë video. Kështu të për shkak se nuk po di tjetër çka më tregu dhe akoma është ditë dhe akoma është ora 15:31. Mirë, po kjo është Befana për shkak se nuk po kemi shumë, kemi ndaj gjithë ditën dhe unë po du unë mu largu dhe mu shliru. Me të gjashtin, kjo video e gjasht, tani shihami me të 11-in. Bëjmë dekorin për Mickey Mouse, Five Birthday dhe pastaj e bojmë edhe me të 11-in edhe pastaj më nuk të shojmë a kemi a nuk do të kemi. Tung dhe shihemi kur të shihemi kështu, Happy Befana Day dhe Happy Fundi Festave. Kështu që shihemi në një ditë tjetër, njëherë kemi Winter e pastaj kemi Valentine's Day. Tung tung, Happy Befana!